Jemi rikthyer në studio, me mua është bashkuar pedagogu dhe eksperti ligjor Ervin Karamuço nga Instituti i Studimeve Politike për atë analizën që përmenda pak më parë, që është për Parlamentin Shqiptar nga periudha shtator deri në dhjetor të vitit 2019. Përshëndetje dhe mirëmëngjes zoti Karamuço, faleminderit që jeni rikthyer në 7:05. Mirë, cilat janë gjetjet? Ka të reja nga ky parlament që ne kemi sot? Në fakt, gjithmonë sa herë monitoron ka shumë gjetje. Nuk të lë asnjëherë parlamenti që të nxjerrësh një raport varfër në gjetje. Gjithsesi ka qenë një periudhë disi e ngarkuar, ka pasur fillimin e një sesioni të ri parlamentar që nga muaji shtator dhjetor, kjo ka qenë dhe periudha e raportimit. Flasim që ne kemi një rritje të numrit të akteve në përgjithësi të parlamentit, por një rënje të ligjeve të reja, që janë bërë vetëm 5 ligje gjatë gjithë këtyre. Krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Po ashtu në komponentin e dytë që ne kemi monitoruar në lidhje me aktivitetin për zgjedhjen e institucioneve ose të funksionarëve publik, ka pasur një përmirësim zgjedhja e 2 anëtarëve të gjykatës kushtetuese dhe prokurorit përgjithshëm, po mbeten akoma disa institucione të tjera si Këshilli Drejtues Radio Televizionit ose kontrolli i lartë i shtetit dhe institucione të tjera, ndërsa për disa emërime të institucioneve të shoqëruara të pavarura, por me shumicë thjesht nga ana e parlamentit, to janë bërë në formën në një shumë formale dhe pa konkurrencë. Pra, vetëm një kandidat dhe është miratuar me një herë. Këto i kemi trajtuar si çështje të cilat duhet të gjejnë një formë çik më demokratike në mënyrën e zgjedhjes tyre dhe sipas standardeve europiane, se nuk mund të jetë çdo paracaktuar gjëra gjithkohon sepse ngjajnë një çik si të çuditshme. Po ashtu në funksionin e tretë të ato të kontrollit, se parlamenti ka një funksion shumë të rëndësishëm të kontrollit ndaj qeverisë. Nuk kemi parë fare kontroll, nuk ka pas asnjë mocion ndaj ministrave ose ndaj kryeministrit në lidhje me aktivitetin e tyre. Dhe kjo na bën pak të çuditshëm edhe mund ta quajmë një parlament këtë 4 mujor shumë konformist ndaj ekzekutivit. Ashtu pastaj le të vazhdojmë. Po, për të vazhduar më pas edhe me 2 nga nismat më të rëndësishme që ka pasur edhe sesioni i kaluar, që ka qenë një komision hetimor. Komisioni hetimor për presidentin e Republikës. Për presidentin dhe një komision posaçëm për reformën zgjedhore. Të dyja këto ne kemi trajtuar në raportin ton, por këto janë shtyrë, pra nuk kanë marrë një mund të themi një procedurë përfundimtare edhe për të dalë me një vendim, por kanë shtyrë, kanë pasur vendime për shtyrën e tyre, se duket nuk kanë gjetur një konsensus, kanë dashur të shikojnë, të fitojnë kohë për të parë se si mund të trajtohet çështja në vijim dhe edhe çështjet e konsensusit, sidomos për reformën zgjedhore, sepse po shikohet që janë 2 opozita, njëra jashtë parlamentit dhe njëra brenda parlamentit. Kështu që duhet të gjesh konsensus me 2 këto entitete politike. Unë e kuptoj që nuk duam të hyjmë edhe në analiza politike, por her pas here ky parlament dhe deputetët e rinj të cilët kanë zënë vendet e opozitës e cila është jashtë parlamentit janë anatemuar si të blerë nga ana e mazhorancës. Në fakt të përkthyer në sjelljen e tyre në parlament. Kanë qenë pro apo kundër nismave të qeverisë, të paktën në këto 4 muaj të cilët ka vazhduar monitorimi juaj në përgjithësi. E kemi konstatuar, shikoni, sepse Instituti i Studimeve Politike në mbështetje edhe me Mbretërinë e Vendeve të Ulta dhe me atë norvegjez, sepse janë 2 raporte që ecin paralelisht. Njëri është për performancën e kuvendit, tjetri është për konfliktin e interesit dhe etikën e parlamentarëve tanë. Në të dyja këto që kanë ecur paralelisht, ne kemi vënë re që 60% e deputetëve të rinj të cilët janë bërë pjesëmarrës rishtazi në Parlamentin Shqiptar votojnë rregullisht për mazhorancën. Madje mazhoranca ka fituar në disa votime që kanë pasur shumë impakt, nga 10 nëse të arrijë 10 deri në 16 deputetë të opozitës. Gjë që nuk ka bërë vakin asnjë lloj sesioni tjetër parlamentar ku ka qenë një opozitë rregull dhe jo kjo që është aktualisht. Kështu që shikojmë që ka një lloj konsensusi për shumë gjëra të cilët marrin e huazojnë edhe votat e opozitës. Pra ka një lloj konsensusi. Në këtë rast nuk mund të them konformizëm, nuk mund të them që këta kanë vajtur aty për të votuar për krahun tjetër politik, por për disa çështje këta votojnë. Këta votojnë, madje 60% ju thash votojnë në mënyrë të rregullt dhe janë në vendimarrjet më kryesore janë goxha të akorduar.
Jemi në një fazë ku diskutohet shumë reforma zgjedhore. Të gjithë po diskutojnë për reformën zgjedhore dhe ka disa propozime, një prej tyre është edhe proporcionali kombëtar me lista të hapura që mendon që qytetarët shqiptarë, zgjedhësit shqiptarë të kenë një lidhje më të fortë me përfaqësuesit e tyre në Parlamentin e Shqipërisë. Nga ky parlament që kemi sot, vihet re ka një lidhje të fortë midis atyre të cilët janë pjesë e parlamentit që duhet përfaqësojnë interesat e qytetarëve shqiptarë edhe kërkesave që kanë zgjedhësit. Ka një lidhje apo e kanë humbur kontaktin me zgjedhësit? Dhe ky lloj sistemi prodhon. Ka pasur një ndryshim në korrik të vitit 2019 në lidhje me rregullorën e Kuvendit, dhe aty janë përcaktuar edhe disa elementë lidhur me këto javat elektorale, ku deputetët shkojnë dhe marrin pjesë aktive në dëgjesa publike me zgjedhësit e tyre. Për aq sa mund të quhen zgjedhësit e tyre, sepse nuk ka një zonë të përcaktuar përveç ajo që i cakton partia, por në kuptimin e sistemit zgjedhor ata kanë një mandat imperativ në lidhje me këtë. Dhe unë mund të them që nuk është se ka një 30% e deputetëve kanë realizuar këtë, dhe vetëm në 2 raste është mundësuar kjo. Do të thotë që kjo lidhje ka filluar po zhvendoset i çik në brenda jetës politike dhe nuk është më në terren. Por përveç kësaj në statusin e deputetit ta kanë zyra vendore që mund të shkojnë. Funksionojnë zyra vendore? Në pothuajse gjithë territorin kanë zyra që paguhen njerëz, por që nuk kemi parë në një aktivitet të shtuar. Më së shumti vihet re edhe nga raportimet e kaluara që personat të cilët kanë një problem dhe një hall nga ana e elektoratit vinë në Tiranë, takojnë deputetët e tyre, por nuk ndodh shumë anasjelljes. Ose këto bëhet nëpërmjet linja partie, ku deputeti cakton një person përfaqësues aty në linjën e partisë në zonën ku është dhe ai mundohet të zgjidh, pra delegon disi çik këto. Po ai në fund të ditës mund të jetë i zgjedhur nga një. Nuk është se ka, siç u thashë më parë, një mandat të drejtë për drejtë, pra deputeti nuk ka shumë për të zgjidhur, po thjesht për të dëgjuar dhe pastaj për të reflektuar në vendimarrjen e tij politike në seancat plenare parlament ose për të iniciuar një ligj ndryshime ligjore etj. Edhe në këtë rast ne kemi vënë re që është ulur ky lloj. Më shumë kemi akte që janë propozuar nga Këshilli i Ministrave se si kemi akte që janë propozuar nga vetë deputetët e Kuvendit që të kenë marrë nxitje nga elektorati i tyre. Sa transparencë ka? Pra nëse një qytetar shqiptar apo një organizat apo kushdo qoftë dëshiron që të marrë informacion në lidhje me jetën e Kuvendit të Shqipërisë, me të ardhurat, me benefitet, ose qoftë edhe me aktet, me komisionet, ka transparencë? Është për të vlerësuar një fakt që Kuvendi është një nga institucionet më transparente në Shqipëri, edhe në kuptimin virtual dhe online, në lidhje me faqen e tij dhe me shpenzimet e të ardhurave të gjithë deputetëve, i nxjerrë në mënyrë të përditësuar, në mënyrë korrekte dhe të rregullt. Megjithatë ka shumë ende për të bërë për të nxjerrë edhe informacione mbi disa kontrolle të brendshme që mund të kryhen në lidhje me etikën, për proces verbale vetëm 40% e tyre 30-40% e tyre publikohen. Pra ka gjëra të tjera në lidhje me transparencën, por në lidhje me shpenzimet dhe me të ardhurat është goxha për të vlerësuar transparenca e këtij institucioni. Megjithatë, në ndryshimet e fundit kanë detyruar deputetët që për çështjet e konfliktit të interesit dhe për çështjet të suportit ose aktiviteteve që mbulojnë të tretët në lidhje me deputetët për aktivitete ndryshme që ata mund të marrin pjesë, ata duhet të raportojnë, kanë disa formular të gatshëm të cilët nxirren online. Në këtë drejtim është bërë shumë pak, kemi shumë pak raste, ndërkohë që kemi shumë udhëtime jashtë vendit të deputetëve që sponsorizohen ose mbështeten nga fondacione, nga ambasada, nga organizata ndërkombëtare dhe ato nuk këto nuk deklarojnë? Jo, këto nuk raportojnë ato. Jo, po. Ajo pjesa e pakët e errët që ende nuk është bërë transparente në këtë kontekst, që të kishim më shumë informacion. Ne kemi rekomanduar Kuvendit të Shqipërisë edhe deputetëve që në vijim ata të deklarojnë këto, sepse nganjëherë mund të ndërthuret kjo edhe me çështjet e konfliktit të interesit, me çështjet e thyrjes të etikës, në shumë dimension. Më ka ndodhur herë pas here të vim përfaqësues të grupeve të caktuara në studio, grupeve të caktuara të interesit në studio, në rastin e nismave ligjore të cilat ndërmerren dhe kur i pyes nëse janë pyetur apo jo në komision, deklarojnë që nuk pyetemi asnjëherë, ose edhe në rast se janë thëritur, kanë qenë thjesht formale dhe nuk reflektohen. Në fakt, ajo që kemi vënë re nga grupi monitorues që kemi dërguar dhe mbajmë aty në mënyrë permanente në komisionet e Kuvendit, shikojmë që vetëm 1/3 e
edhe deputetëve të komisioneve janë shumë aktiv, të tjerët janë pasiv, shikojmë në një lloj formalizmi në zhvillimin e mbledhjeve, pastaj edhe në drejtimin e tyre ka deri diku, sidomos nga deputetët e rinj, një mosnjohje të procedurave, të rregulloreve se si zhvillohen mbledhjet, radha e dhënies së fjalës, replikës, debatit e tjerë, gjë që ka ndezur nga një herë ka pasur dhe përplasje, ka ndezur dhe debat më vete të veçantë, të pa dëshiruar dhe të pa pranueshëm edhe në gjuhën e etikës që është zhvilluar. Megjithatë, ne besojmë që këto vijnë edhe nga mungesa e eksperiencës. Madje në një rast si Instituti i Studimeve Politike kemi rekomanduar që sidomos për deputetët e rinj të ketë edhe trajnime, pra për të njohur pak me rregulloret, me aktet e brendshme etj, sepse normalisht është institucion i madh, institucion i qendror i shtetit, me pushtet legjislativ, dhe kështu që rregullat janë të para. Ata vendosin rregulla, por në bazë të rregullave. Kemi në studime për te këtij që kemi bërë nga periudha shtator deri në dhjetor të 2019. Kemi në një studim për të parë se si është niveli ose gjendja e ligjvënësve shqiptar, përveç faktit që ne nuk kemi ashtu sikurse kërkon edhe kushtetuta 140 deputet, por këta që janë arsimimit tyre, formimit tyre. Në fakt kemi pas raporte të mëparshme në këtë. Po ajo që kemi nxjerrë në këtë raport është shumë interesante. Për të bërë dhe një lloj krahasimi me si ka qenë. Është bërë më përpara ky raport, madje ka pasur goxha edhe debat publik, madje edhe përplasje në distancë në lidhje me vërtetësinë ose jo të dhënave të nivelit arsimor, ajo që se përmendim asnjëherë të IQ-s. Ne s'bëm asnjëherë testimin e IQ-s të deputetëve tanë, vetëm kur dalin rëndom në rrjetet sociale, fjalimet e tyre në parlament. Në parlament, gjithsesi. Por në këtë rast ne kemi kapur një gjë, kemi detektuar në këto 4 muaj që deputetët që kanë më shumë të ardhura, jo vetëm nga paga, por edhe nga të ardhurat të tjera, që janë deputetë të pasur, janë inaktiv pothuajse, totalisht në të gjitha iniciativat, qofsh ato ligjvënëse, qoftë nëpër komisionet të diskutojnë dhe të flasin më shumë se të tjerët, pra të janë aktiv. 2 më të kotuarit janë një deputet e opozitës Rudina Hajdari dhe kryetari i grupit parlamentar Taulan Balla. Ata më të kotuarit. Të tjerët pastaj vinë, ne kemi edhe në një pasyrë se kush ka folë më shumë, kush ka qenë më aktiv dhe pasiv. Por këta i kemi vënë re që janë totalisht në zonën e erë. Do të thotë që nuk kanë marrë pjesë fare në të gjitha diskutimet. Kemi ne deputet të pasur, përgjithsisht deputet të pasur në parlamentin? Kemi në deklarimet e tyre pasurore, kemi, madje shumë të pasur. Me kompani të mëdha, me të ardhura miliona euro në vit, kështu që ata mund të quajmë të pasur, por që në jetën e tyre parlamentare unë nuk e kuptoj për çfarë janë aty. Sepse ne jemi taksapagues dhe ne kemi detyrimin për të pasur një llogaridhënie nga ana e tyre, po edhe për të qenë çik të përgjegjshëm për funksionet që kryen. Kështu që ata përveç se përfitojnë duke qenë si figurë aty për gjithë bizneset e tyre, duhet ne të përfitojmë nga ana e tyre me iniciativat e tyre legjislative. Llogaridhënia deputetëve shqiptarë japin një herë në 4 vjet, vetëm një herë në 4 vjet, edhe nëse japin atëherë, sepse duke qenë se listat deri tani bëhen nga kryetarët, duhet japin llogari vetëm kryetarëve. Ka forma të ndryshme se si qytetarët shqiptarë mund ta kontrollojnë një deputet i ligjvënës. Po ja, ky është një rast. Shikoni, një nga këto raporte është mbështetur nga qeveria norvegjise. Ne kemi një rast, ne pedagogët i referohemi nga një kështu vështrimit historik. Në 2011 pati një sulm të madh në një nga ishujt afër Oslos në Norvegji dhe aty u vran 69 student, që ose mbani mend, ishin 2 sulme njëkohësisht, njëra para godinës qeveritare dhe tjetra në një ishull ku ishte një rini e cili po bënte një lloj shkolle verore. Kryeministri i asaj kohe, sot sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Stoltenberg, nuk kërkoi hetim nga parlamenti mbi të gjithë këtë ngjarje, por zgjodhi 10 veta nga shoqëria civile. Dhe ju tha hajdeni dhe me kontrolloni si performancë, mua, parlamentin, gjithë institucionet, çfarë ka shkuar gabim, qoftë në kuptimin e mungesës akteve ligjore, akteve nënligjore dhe procedurave që janë ndjekur nga ana e policisë në reagimin ndaj kësaj ngjarje. Kështu që në atë kohë të gjithë u shokuan, o zot, që është ky nivel kaq i lartë demokracie që kryeministri i beson një hetim në një ngjarje të tillë, shoqërisë civile, akademik, ish funksionar të institucioneve, por janë freelance, në jetën e tyre ishin profesionistë të lirë, të aktivitetet të lira private. Kështu që kjo duhet në një farë mënyrë të injektohet edhe në mentalitetin tonë. Dhe prandaj suportohen këto lloj nismash, që shoqëria civile jo vetëm ajo e strukturuar në formën e OIF dhe organizatave të tjera, po edhe grupet vullnetare.
mund të trokasin, kanë gjithë të drejtën e tyre, gjithë aksesin ligjor, që parashikon ligji, që të shikojnë nga afër. Dhe ajo që ne kemi vënë re është që edhe grupet e ndonat monitoruese që janë ish student dhe pjesëtar aktiv shoqërisë civile, jo vetëm në rastin konkret, shkojnë me shumë dëshirë. Pra e shikojnë në dy dimensione, edhe si një detyrë që duhet të raportojnë, por edhe nga pikpamje individuale. Pra se gjithë do të jemi misionar politik. Në një farë mënyrë do të kuptojmë se çfarë ndodh, kush është niveli atyre që na përfaqësojnë, çfarë nismash marrin, a na përputhen këto nisma ne ose jo. Që ja bëra këtë paralelizëm për të kuptuar në një farë mënyrë nevojën e madhe që kemi, që të gjithë të trokasim, të na hapen këto dyert dhe sa më shumë të shikojmë, aq më shumë dhe ne reflektojmë dhe rekomandojmë për ndryshime ndaj këtyre institucioneve, sepse është koha për ndryshim. Dhe lidhur me nivelin e këtyre deputetëve, nuk kemi një matje, nuk kemi një vizore, nuk kemi një masë të caktuar që kush është i mirë dhe kush është i keq. Problemi është në fund të ditës ose në fund të sesionit parlamentar, sa është bërë për qytetarin në raport me sa është bërë për vetë ata. Çfarë ka munguar, ose çfarë ka ndryshuar. Normalisht ky është vlerësimi më i madh që mund të bëjmë tyre deputetëve. Unë e kuptoj që ne edhe në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë elementët ose kushtet që duhet të ketë një individ për të qenë deputet i Parlamentit të Shqipërisë janë shumë minimaliste. Pra një shtetas 18 vjeç me ligjin e dekriminalizimit duke pasur dhe një figurë të pasur mund të jetë edhe kemi elemente shumë minimalist, por gjithsesi drejta për të zgjedhur dhe për të zgjedhur është barazuar në kuptimin e moshës në kushtetut. A duhet këtë kriteret të tjera të arsimimit? A duhet këtë kriteret të tjera të formimit të tyre? Sepse ne ja kemi lënë në dorë kryetarëve të partive. Shkolla më e madhe edhe në kuptimin europian, shkollës europiane politike. Shkolla më e madhe ku këta njerëz fillojnë dhe formohen, fillojnë dhe janë goxhat aft në kuptimin edhe intelektual, po edhe oratorik, gjitha këto është partia politike. Pra partia gjeneron, është një shkollë më vete që gjeneron lider të ardhmes, gjeneron përfaqësues të denj të popullit, dhe më pas ta vlerësohen rast pas rasti sipas performancës së tyre, fillimisht në media, në publik dhe më pas në institucionet e larta ku ata zgjidhen. Problemi qëndron që a kemi ne mekanizmat për t'i vlerësuar këta rast pas rasti? A i zgjedhim ne vërtet ata që mendojmë që janë të aftë, që mendojmë që janë intelektual, që kanë një IQ të lartë, se ne nuk dim nivelin e IQ-s, kush do të jetë niveli minimali i IQ-s dhe maksimali i IQ-s, po e masin që në shkollë. Nuk është nevoja ta masin kur ti pajtohesh në institucion, por ai të shikon një debat publik, mënyra se ti je aktiv, mënyra se ti artikulohesh, ai të blen me njerëz se në çfarë niveli. Nuk po flasim këtu që ka nivele shumë të ulta, po këtu ka nivele inaktive. Pra ai mund të ketë nivel në parlament, mund të jetë një njerëz i shkolluar, i lexuar, po ai nuk aktivizohet absolutisht në asnjë lloj iniciative. Dhe unë ju them 1/3 aktivizohen. Domethënë 2/3 janë hije. Dhe unë sari do të kuptoj dhe ta blej këtë individ në kuptimin me përfaqësuesit tim. A është ky i aftë apo jo? Mua më ndodh shumë shpesh kur marr listën e deputetëve të cilët janë ose ish deputetëve dhe njoh vetëm 2-3 emrat e parë, pavarësisht se e kam shumë vite dhe pjesën tjetër nuk e kam dëgjuar kurrë që të artikulohen ose mund të kem dëgjuar në histori të ndryshme, por asnjëherë kështu të artikuluara në parlament. Janë prezent. Janë prezent të flasin, ka shumë emisione, ka shumë hapësira mediatike, ku njerëzit i dëgjojnë dhe t'i vlerësojnë në rast pas rasti. Këta janë njerëz që kanë ardhur aty, disa prej tyre në mënyrë aksidentale, janë çuar dhe ju kanë thënë hajde se je bërë deputet. Por kjo nuk do të thotë që ata nuk kanë qenë në një listë paraprake politike, pra nuk kanë qenë në një farë mënyrë të selektuar dhe të përzgjedhur. Pra janë një lloj niveli i caktuar intelektual që kanë rënë në sy të një lideri politik dhe ai ka futur në listë, se s'mund të marrim nga rruga. Duke pasur edhe parasysh deklaratat e liderëve politik, sidomos zotit Basha. Nuk mendoj që liderët politikë ka ta ndjesur deri aty sa të marrin nga rruga njerëz këtë shikojnë kështu që të pashën për të bërë deputet. Jo, po për interesa të vogla të ngushta të zonave të caktuara. Do të ketë një impakt publik që lidhet me shumë aspekte të formimit intelektual, akademik etj. Mirë, femrat, gratë apo meshkujt më aktive në parlament? Gratë më aktive. Gratë më aktive. Gratë më aktive, siç e kemi përshkruar dhe në raport, janë më së aktive, edhe në iniciativa, edhe diskutime nëpër komisione. Normalisht ndihet i çika i mentaliteti shqiptar, i shoqërisë shqiptare, që punët më të mëdha lën grave se i çajnë ato, ecin përpara, i mbyllin gjërat e tyre, kurse burrat janë çik më të avashtë, më të
Okej, ka gjetje të tjera të cilët ndoshta i kemi harruar se kemi po. Ka shumë. E di, është një raport me disa faqe. Mund të bësh 2-3 emisione këtë. Me disa faqe, por ne këtu jemi edhe për të diskutuar edhe në vijim nëse do të thellohemi edhe në është një gjë pozitive edhe nga raporti tjetër për konfliktin e interesit. Ne kemi aktualisht një bashkëpunim shumë të mirë me institutin, me Inspektoratin e Lartë Deklarimin e Pasurive dhe Kontrollit të Lindit të Interesit. Po ashtu kemi për herë të parë një gjobë që është vendosur një deputeti në lidhje me konfliktin e interesit që e ka pasur midis kompanive të tij dhe institucione publike, po ashtu janë hetim 2-3 deputetë të tjerë në lidhje me çështjet e konfliktit të interesit. Zhvillim pozitiv është që ne kemi të ngritur në këmbë shoqërinë civile për herë të parë bashkë në lidhje me disa çështje të thyrjes etikës nga disa deputetë të Kuvendit të Shqipërisë, nga grupet marginalizuara etj. Këto janë çështje që i kemi trajtuar në mënyrë paralele për të parë se janë si element që kanë ndryshuar disi jetën parlamentare dhe e kanë bërë çik më të përgjegjshme në raport me qytetarët. E kuptoj. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në 7:05, uroj një ditë sa më të mbarë.